Luisa Giga ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm në maratonën e Tiranës, duke vendosur një rekord kombëtar në këtë edicion të 8 të garës. Ajo shpreu emocionet e saj pas përfundimit të garës, duke theksuar se ishte një sfide dyfisht për të, pasi gjatë dy ditëve të fundit kishte kaluar një grip të fortë. Jam nisur gjithë frikë se nuk e dija se sa do arrija të mbaja, si do reagon të trupi, sepse është distancë vërtet shtrapacuse. Dhe se kur tish, le themi në top form, kur vinë kilometrat e fundit, mas po themi 33 kilometrë që trupi pëson si shoke dhe duhet të majë shumë fort psikologikisht. Po shiko, vraposh në Tiranë është kënaqësim vete dhe njerëzi që të turojnë rrugës ose bëjnë tifo për ty, tjepi forës që ti nuk mendojnë që e ke. Gega, e cila ka marrë pjesë në këtë maraton për të 8-in vit, theksoj rëndësinë e komunitetit që e mbështet atë në aventurën e saj sportive, kam njerëz që më mbështesin atë që bëj. Kjo maraton është ndryshe nga çdo garë që bëj, tha ajo. Pjesëmarrësit dhe tifozët ishin të emocionuar për arritjen e Luisa Gegës, e cila vazhdon të jetë një model frymëzimi për të rinjt dhe sportdashësit në Shqipëri. Ky rekord është një tjetër dëshmi e përkushtimit dhe talentit të saj në atletik.